në fakt është për ta keqë, është një situatë mjaftë kritike, nuk është vetëm e tanishme, po rritet kjo frekuenca e çfarë kësaj natyre, dhe rajt e kësaj të keqe janë dekada më përpara, kur lumi drini ka mjel vetëm emri, nuk ka as një lloj cilësie që të quhet lum, para arsye se në një 20% të kohës mund të ketë pak rrjedhë ujore. Gjithë periudhën, po them nga 80% të kohës vjetore, është lum totalisht i vdekur, është një magistral kulus i rëndom dhe asgjë tjetër, që dhe ky thjesht si magistral don ato shërbimet e veta të pastrimit, dhe normalisht magistralet më të mëdha kuluse duhen të paktën një herë në 50 që ta qojnë në kapacitetet sipas projektit ose sasive të ujrave që duhet luaj ai magistral për t'i përcjellë në drejtim të detit. Dhe është gangrena më e madhe mjedisore, jo vetëm mjedisore, por dhe me ndikim social-ekonomik për gjithë komunitetin e Lejës dhe bashkimin e Lejës që lidhet me këtë drejtim. Pra nga një dhuratë pa krahasueshme natyrore për një komunitet me përfitime të jashtëzakonshme në shumë aspekte, sot është kthyer në një precedent mjedisor mjaft negativ që ka ndikime në shumë aspekte. Ne shohim aty vetëm peshë të ngrohtë dhe me të drejtë alarmohemi dhe roli i medias është vërtet mjaft influencues dhe vendimmarrësit pak a shumë kanë ndryshuar mendime se si mund sillesh. Ekspertët kanë dhënë se si mund dilet nga kjo situatë. Dhe po kthehemi pak dekada më përpara kur lumi Drin mbeti gjeografikisht vetëm si magistral, jo më si lum, në vitin 1967 ku po Më fal, përfundonte për publikun, çfarë do thotë magistral? Kanal magistral, kanal thënë i maj malë kulus, ku mlidhen kanalet e tjera, sekundare, terciare, veçlit, një rjeti malë kulus, ku fillojnë nga kanalet më të vogla, që i mlidhen nga si përfaqet saktura bujqësore, edhe i adresojnë për ta kulu zonin që ajo mos të përmbytet. E kuptoj, megjithatë, një ndërhyrje emergjente duket se